Андрей, Феликс Жаков. Чудеса в мире. Фалендерит шум. Зоня до зотри. Индируар кретари партис либерале Зитьяна Дега на Жаков. Индируар зоти Сун Бериша. Кретари Дега се партис либерале Зитьяна Дега на Бей. Të ndëruar artista, i lutëm një duar trukit e të malë dhe shumë për artista tonë. Faleminderit shumë që në keni përgjith një ftesë e cilë është jashtë zakonisht e rëndësishme për ne, si Parti Liberale Egjiptiane në radhë parë, dhe shumë e rëndësishme për komunitetin tunë Egjiptian, i cili e ka një ditë jashtë zakonisht e rëndësishme para vetës. Egjiptianët, me datën 22 tetor, duhet të jenë sikur më parë të bashkuar afër njëri tjetrit, duke qenë lidhur dorë për dorë, dhe të ka marrë me kërku votën për ju, për familjet e juja, për fëmijët e juaj, që pas datës 22 tetor, mos me vazhdu vujtje tonë, mos me vazhdu njërimi i jonë që bëhet nga institucionet tonë. Mos me vazhdu ofendimet që na bëhen çdo ditë në rrugë, në shkollë, në punë dhe kudo tjetër. Gjakova ka një kulturë të veçantë. E ka një mobilizim që duhet ta dëshmojmë me datën 22 tetor. Gjakova ka 8000 banorë të komunitetit egjiptian. Gjakova e ka varfrin më të madhe në Kosovë. Gjakova ka vlera kombëtare, ka vlera intelektuale, ka vlera artistike, ka vlera që unë dhe krejt Kosova mburët me ju. Pse ju s'duhet me konë bashkume dhe me dalë dhe një thonë fjallën e juve? Pse ju duni më shqipë me u falë? Edhe kush ka drejt ma shumë se Partia Liberale Egjiptiane me dalë me ju votën? A e dini pse? Kemi qenë pas do të shpije. Për 20 vite ka folë dikush tjetër për neve. Jemi në presion të njerëzve cilë kanë hy në garen zedhore me ndalu zhvillimin e komunitetit tonë. Kanë hy me ndalu zhvillimin e komunitetit tonë dhe fëmijët e juve me metë këtu ku jemi. E fundin pjesa jam, dy rrugë jam vlazën tonë dhe motrat ndërume. Oshtë ndore në juve, nuk është më ndore në tame. Unë nuk jam votu së i Gjakubës, së mund të votoj. Dy rrugë, që kjo rrugë e drejtë që është numri 45. Për asamble komunale, është një rrugë që ne ja hapim një derë vetës në komunën e Gjakovës. Ja hapim një derë vetës në komunën e Gjakovës. E kemi një derë që po shpresojmë që qatje o kanë apret diçka e mirë. Nëse nuk votohet 45 dhe votohem të tjirë, pa desh mi përmanë këtu, është sikur me shku në drejtim, në terën atje, me mbyllë me një dhomë, krejt nga që shtu që shjemë, me mbyllë atë dhomë me dry, edhe atë cëtës, me hudhën deti, edhe ne me mbet në bylu, që kjo është fati jonë. Nëse të një me vendosë për fatin të, edhe me pas një drit, një shpres për këtë popo, edhe me ju këthy, nuk kem nevoj me pas konflikte dhe më shpre njërë arogante me vlasni të. Arma ma e mirë e juvja, e drejta ma e mirë e juvja, është vota juve. Me votë vendosni, nuk është rasisht që kemi armë ju një votën. Nuk është rasisht. Faleminderit shumë. Ju lutëm shumë, me dojnë me datën 22 të turë, masovikisht, se cilin antarët familjet që është me mbitat më tjetë, me mësu se si me votu. Edhe mos lejoni dikush tjetër me armi u binë në momentet fundit. Jemi 4 vite, 24 orë në ditë kemi punu që sot marë para juve, edhe mi u tregu që s'ka rrugë tjetër. Rruga është numri 45, dhe partia e shpirtit e zemës e komunitetet e popullit tonë e cila o shpetimi fundit. Andaj, mos e leni padorë, mos në këteni shpinën. Këthimi shpinës, ndaj neve, është futjen tërë edhe hudhja qelësit. Jam fjallë sinqerta, jam fjallë shpirtit. Nuk, mos lejone me vujtë 4 vite. Kuptane, 4 vite kemi me vujtë edhe ma këtë sisa keni vujtë. Unë e di gjendje shumë një në Gjakoqë. Jam jashtë zakonisht i vendosën që unë me fitu në Gjakoqë. Edhe zani ju me konë mrena Gjakovës. Dhe nuk u zonë kush, nuk ka drejt kush me manipulu me juve. Ju një vlerë, ju një njerëz. Në rrallë parë në ka dhonë Zotit, në ka dhonë Zotit drejtën me qenë njerëz me jetu. Dhe këtë drejt, nuk ka njeri në dokë që eksiston, që në e merë, që ne me jetu dini të qenë. Ju lutëm,
në animani që ta festojmë dhe t'i kremi punës me datën 23 dhe t'i marim përgjëtësi. Faleminderit shumë, respekt. Na kemi një program shumë thjesht. Partia Liberale Egjiptiane është e popullit, është e qytetarëve. Prandaj, na nuk kemi nevojë me shkru shumë. Na nuk kemi nevojë me premtu shumë, sepse gjithë e dini qëllimin e Partisë Liberale Egjiptiane. Jemi betu, prej themelimit sa, jemi betu se kemi me qenë parti e popullit. Parti e cila çdo herë do të jetë afër juve, në të mirë edhe në të keqë. Andaj, na, edhe kësaj radhe, sigur se para 4 muajve deputetin dërëm, shumire dim se në Gjako jenë bo 510 vota. Po sonë të unë po të betona se në Gjako me datë 23, Shqipra votave do t'jetë mbi 1000. Sepse Gjakova e meriton, qytetarë e komunitetit e gjithjan, Gjako e meritojnë ta keni përfaqësim, e meritojnë të kenë persona që din me ngritëzonin, e meritojnë që të kenë persona që din me mbrojt interesat e çdo qytetari. Ataj, vetëm me votën e juaj, vetëm me ndihmën e juaj edhe përkrahjen e juaj, na do ta kemi mundësin ta ngrisim zonin ashtu që ju e meritoni. Nuk ka më premtime të kota, nuk ka më mashtrime, sepse Partia Liberale Egjiptiane do të jetë zoni juaj, do të jetë fuqia juaj. Betohëm, na presëm pas datës 23 ta kemi edhe nën kryetarin e komunës. Qytetarët e Gjakovës e meritojnë përfaqësim të tillë. Qytetarët e Gjakovës meritojnë shumë. Andaj ju falenderoj nga zemra. E pres mbështetjen e juaj, e pres përkrahjen e juaj, edhe po besoj se në datën 23 do ta festojmë të gjithë së bashku. Falenderoj shumë, respekt për të gjithë juve. Falemderit shumë. Një duhet të vitje pak më të madhe, i lutëm. Për deputetin Luton Berishën, edhe për esamlistat i përshëndes shumë, e në kanë zemën e të shërë punë të marrë qdo të mirë. Pra, mos e harroni edhe i herë. Shoh rrugën, shoh pak rrugën kipa, se po pengonë. Falemderit shumë. Në skenë aftojmë edhe mësaferin e ndërëm, Seth Gjakova. Jasharevi! Nuk kon di kur qa, ba shumë i rutin. Bravo! Hajde gjithë, baba! Bime në jebu ku Zemra i me me shumë me duru Bime më rëzitu Bime më jebu ku Zemra i me me shumë me duru E është më rëzitu Se zemra i me Nga shuru Në basteje Jam përmalu Se zemra ime Shumë ka doru Se basteje Jam përmalu Hajde Gjakova Hajde ku janë lepë në gjitë t'i rutë Mie ka dera Ti e më hedru Me a tjetrin Ty përqafu E më hedru Vjeta dhe Me më hedru Me a tjetrin Ty përqafu E më hedru E zemra ime Shumë të doru Ma je besme Me u martu Oj da si ja, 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 oj da si ja
dashnia një. Valish po me ven, zdilun që ish po shprej. Sa ti du, a me ndo një për mu.
Zonja dhe zëtri, para se mi u thonë notën e mirë, na lejonit ju falenderojmë nga zemra, që kini gjetë kohë, kini orë, na u kini bashku, në ketu bimë adhështor, andaj presin me datën 22 tetor, ta votoni Partinë Liberale Egjiptiane dhe njërin nga kandidatit. Me rëndësirë të votohet numri 25, të votohet ardhmëria gjithnjëve. Natën e mirë, ju falenderojmë gjithve. Hajde një vrodhe, shego. Hajde kipa.
hajde, vasë.